الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. الله سبحانه وتعالى فالندرويم ضبطن بريتي فالي ندم كركويم بشندت السلامة بيت درغوين الله صلى الله عليه وسلم بيشوين بفاميل نتي بشوك تتي ذن بجثة روغن تتسلت أباسوين صلى الله عليه وسلم. Vazhdojmë me pyetjen e 11 që thot hoxha apo shejhi ma huwa ash-sharr alladhi amara Allahu ta'ala alla yudana illa bihi. Cila është ai shariat, cila është ajo fe të cilën Allahu xhalla xhelaluhu na ka urdhëruar me pasu apo e cila nuk pranohet vetëm se ato për cilën Allahu xhalla xhelaluhu na ka urdhëruar. Cila kjo është kjo fe, cili është ky din, cili kjo shariat? Ka thonë hiya al-hanafiyya. Kjo është besimi i drejtë. Milletu Ibrahim alayhi salam. Dini ndër të cilën ka qenë Ibrahimi alayhi salam. Pastaj thot qala Allahu tabaraka wa taala, dhe ka punë argument fjalën Allahut inna dina indallahi al-islam. Me të vërtetë feja e vetëm e pranuar tek Allahu është Islami. Dhe më thonë, Islami është dini Ibrahimit a.s. dhe dini i gjithë pejgamberve. Pastaj argument tjetër ka thonë, thëtë Allahu, e fa gajre dini lehi je bugun, apo mos po kërkojnë ata ndo një fe tjetër, përveç fesë Allahut, walahu aslam, dhe gjdo san ati ju kanë nështru në tokë dhe në qjej, walahu aslam e men fis samawati wal ard, kurse ati ju kanë nështru gjdo san në qjej dhe tokë, tauan wa karhan, qoftë në mënyrë me dëshirë apo pa dëshirë, çdo sen ju kanë nshëruar Allahu xhalla xhelaluhu. Pastaj i thot argument tjetër në përgjigjen e kësaj pyetjes që e ka bën, wa man yarghabu an millati ibrahima illa man safiha nafsa, dhe kush kërkon din tjetër përveç dinit fesë Ibrahimit vetëm se është i poshtruar, vetëm se e ka poshtruar veten e tij. Pastaj thot argument وَمَنْ يَبْتَغِي غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Dhe kush kërkon fe tjetër përveç Islamit, ati nuk i pranohet, si pranohet tek Allahu. Dhe ai në ditën e gjykimit në ahiret është prej të humburve. Pastaj gjithashtu thot, prej fjalës së Allahut, أَمْ لَهُمْ شُرَكَاءٌ شَرَعُوا لَهُمْ مِنَ الدِّينِ. A kanë ata ndonjë ortak pra idhujve të cilët ata i adhurojnë? A kanë ata ndonjë urtak të cilëve aty ne ju kanë bënë një fe, një din, lehum min ad-din ma lam ya'zan bihi la? Apo me një fjalë, qysh ata po vendosin ose kanë dëshirë të vendosin ndonjë sherat tjetër me të cilën Allah nuk është i kënaqur apo nuk ka lejuar Allahu xhalla xhelaluhu? Edhe ajete tjera të cilët flasin në lidhje me këtë çështje. Hoxha, në fjallën e ti, kur ka thonë, el hanefije milletu Ibrahim a.s. Hanefije me përkëthyn kuptimin gjusor, do me thonë, diqka e drejt, diqka e pastërt. Pse ka thonë, dini Ibrahimit a.s. Pse kam veshtë Ibrahimi a.s. Nëse Ibrahimi a.s. Allah Gjelle Gjelaluhu e ka qujtë Khalilullah, i dashur i Allahut, apo miku i Allahut. Se dashuri është edhe fjala hub, po edhe el-khull, el-khalil është dashuria më madhore se sa thjesht dashuri. Për ata Allahu xhalla xhelaluhu ka marr Ibrahimin alayhis salam për mik. Mirë, po pse e ka veçu edhe e ka përmend Ibrahimin këtë rast? Nga se Ibrahimi llogaritet baba e gjithë pejgamberëve, apo shumica pejgamberëve janë të sibun kthehen tek Ibrahimi alayhis salam, pjesa dërmuese e pejgamberëve. Se prej Ibrahimit a.s. është loza e Ishakut, Jakubit, Ismailit, edhe të knena pejgamber tjerë që kanë orë të beni Israelt, të gjithë lozën e kanë të Ibrahimit a.s. Pastaj, dini i gjithë pejgamberve është Islami. Dini i gjithë pejgamberve është Islami. Emërtimet të cilat i kanë vendosë ma vanë popujt, kur e kanë dhevju dinin e pejgamberve, si kurse el-jahudije, dinun jahudi, ose dinun nasrani, ose kuta dione, këto jenë shpikje, këto jenë devijime që i kanë bën pastaj njerëzit, nga dinin të cilin Allahu xhalla xhelaluhu i ka dërguar me ta pejgambert.
nga se dini vetëm me të cilën Allah i ka dërgu gjithë pejgamberët ka qenë islami. Për ata dhe nëse i ledzojmë ajetët të Kuranit, se shka kanë thonë pejgamberët Allahut, Allahut Gjellë Gjellalu hu ka dëshmu për ta, sukur se ka thonë Nuhi Alislam, prej Nuhit Alislam. Shka ka thonë, wa umirtu an akuna min al muslimin, dhe jam urdhruar që t'jam prej muslimanve. E ka përmen islam fjallën. Më ha dini pejgamberëve është islami. Tauhidi, fjala la ilaha illallah. Pastaj ka thon për Ibrahimin alayhis salam, idh qala lahu rabbuhu aslim, kur i ka thon Zoti i tij, thot Allahu, kur i ka thon Zoti i tij aslim, pranoi Islam, dërzohu, nënshtroi Allahut, qala aslamtu li rabbil alamin. Ju kam nënshtruar, ju kam dorzuar e kam pranuar Islamin e Zotit të botave. Pastaj çka ka thon Musa alayhis salam? Të gjithë pejgamberët e kanë thonë një gjallë tilla udhën. Çka ka thënë Musa alayhis salam, ja qaumi in kuntum amantu billahi fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin. Ka thonë jo popull, o popull jam, nëse ju me të vërtetë besoni Allahun, atëherë mbështetuni aty nëse jeni ju, ka thonë musliman. Nuk ka thonë nëse jeni ju yahudi. Musa alayhis salam si ka thonë vetë dini jam është yahudi. As Isa alayhis salam si ka thonë vetë dini jam është krishtar. Këto janë shpikje edhe devijime dhe emërtime që i kanë bërë popujt e tyre pas atij. Pastaj çka ka thonë Isa alayhis salam për havariunt, kur i ka thonë Isa alayhis salam men ansaru, men ansari ila Allah, kushin ata ndihmësit e mi tek Allah, kushin ata të cilët më përkrahin mua? Ansart havariunt ka thonë nahnu ansarullah. Ka thonë na jemi ata të cilët jemi ansarët e Allahut. Na jemi ata të cilët këna besu ty. Shka kanë thonë, emenna billahi, washhed bi enna muslimin. Ka thonë, na këna besu Allahut, dhe dëshmo për neve se na jemë besimtar musliman. Shka kanë thonë, jena musliman? Kanë përmen fjallin musliman? Pastaj, gjithë pejgamert, e kanë vesh dinin e tyne, ku jenë këthy, jenë këthy të islam, e kanë përmen fjallin islam. Që të regon se këtë dini i gjithë pejgamberëve ka qenë islami. Edhe i vetëmi din të cilën Allahu Gjelle Gjelalu hu e ka bon tokë për njerëzit ushtë islami. Andaj nuk pranohet asë një din tjetër të ka Allahu Gjelle Gjelalu hu përveç islamit. Pra ta gjithë pejgamberët kanë thirë një thirje. Thirë aty një ka qenë njëjtë. Të gjithë kanë thirë me adhru Allahu Gjelle Gjelalu hu edhe mi o largu adhurimeve të kota. Pra ta pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë na pejgamberët Allahu jena vllazër. Që dallojmë nana tona, mirë po dini ju nga tha është një. Dini ju në është një, feja ju në është një. Përveç se kanë dallu dispozitat prej një kohës nga koha tjetër. Kanë dallu disa dispozita të disa pejgamberët me disa pejgamber tjerë. Po shka kohës që Allah Gjelle Gjellalu ka dosh një përshtat. Edhe për faktin se në kanë vetëm për një popullë. Për dallim nga Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, i cili është për gjithë njerëzimin. Pastaj edhe vet fjala që në Allahu xhalla xhelalu e ka zbrit Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. El yawma akmaltu lakum dinakum, sot e kam plotsu ju ndaj jush fen tuaj. Wa atmamtu aleikum ni'amati. Dhe e kam plotsu begatin tim ndaj jush. Wa raditu lakum al-islam dinan. Dhe jam i kënaqur që feja juaj të jetë islami. Cili islam, që islam që cilin kanë qenë gjithë pejgamberët Allahut. Për ata, na si musliman, e kemë për obligim me i bezu gjithë pejgamberët Allahut. Edhe nëse vetëm një prej tyre e mohoj me kina mohu krejt dinin Allahut. E kina mohu komplet shpallin Allahut, së panat ala. Për ata, Allahu Gjelle Gjellalu, shaka ma për poplin e Nuhit, a.s. Edhe kjo ka qenë parim dhe të këpopit e maher shumë, jo vishë për neve. Ka thonë Allahu Gjelle Gjelalu, këtë dhe betë komu Nuhin, el Murselin, thët i kanë përgënjështru popli Nuhit pejgamert. Qëfar pejgamert ka posë para Nuhit a.s. Popli Nuhit dhe ishë një pejgamert kanë posë, Nuhin a.s. Po pse ka thonë Allahu këtë dhe betë komu Nuhin, el Murselin. Allahu po thëtë për ta se popli Nuhit i kanë përgënjështru pejgamert. Që të thëtë se përderi sa kanë përgënjështru Nuhin a.s. Do të thotë se kanë përngjërshtu këtë pejgamber deri në ditën e gjykimit. Çka kanë ardhur pas tyne. Allahu gjithashtu ka thonë edhe për Lutin, kezebet kaumu Lutin il murselin, i kanë përngjërshtu, nuk i kanë besu popullit Lutit pejgamberve.
që me tregu se muhimi një pejgamberi do të tëtë muhimi gjithë pejgamberve. Muhimi komplet shpallës nga anë Allahu subhanahu wa taala. Që tregon se pejgamberët kanë qenë një dinë kanë pas, kanë thirrë në një thirrje. Fjalën la ilaha illallah, ya qawmi ibudullah, o popullim adhuroni Allahun subhanahu wa taala. Andaj Allahu xhalla xhelalu po thotë: "Wa man yarghab an millati Ibrahim?" Kush nuk e pason miletin, dinin, tauhidin e Ibrahimit, pejgamberit Ibrahim dhe aty para tij dhe aty mas tyne, për gjithë pejgamberëve, illa men sahifa nafsa, vetëm se ka poshtruar nefsin e tij, vetëm se ka poshtruar veten e tij. Allahu ka marrë prej të humburve. Pastaj Allahu po thot: "Wa man yabtaghi ghayra islami dina", dhe kush kërkon ndonjë fe tjetër për Islam, përveç Islamit, lan yukbal, lan asesi kursesi bien. Nuk pranohet tek Allahu, wa huwa fil akhira, dhe ai në ahiret është prej të humburve. Gjithashtu Allahu xhalla xjalaluhu po thot: "Inna dina indallahi al-islam." Feja e vetme e pranuar tek Allahu xhalla xjalaluhu është Islami. Andaj kjo është dinin e të cilën Allahu xhalla xjalaluhu na ka urdhëruar me to dhe i ka urdhëruar gjithë pejgamberët. Kjo ka qenë thirrja e gjithë pejgamberëve me të cilën i kanë thirrë popujt e tyre. Kjo ka qenë edhe thirrja e Isa alayhis salam, e Musa alayhis salam, e gjithë pejgamberëve, me adhuru vetëm Allahu xhalla xjalaluhu dhe mos me i bën shirk atij. Pastaj pyetja e 12 thot: "Kam maratibu dinul islam?" Sa shkall apo cilat janë shkallët e dinit fes? Edhe i ka përmen, ka thon: "Huwa thalathu maratib." Dini i ka 3 shkallë, ka thon. I ka përmen më kryesoret: "El islamu wal imanu wal ihsan." Ka thon Islami, imani edhe ihsani. Wa kullu wahid minha idha utliqa shamala ad-din kullahu. Kjo është më rëndësi kjo fjala e fundit për cilën edhe ne do të flasim tash. Thot dhe secili prej tyre kur të përmendet njëri prej tyre e përfshin gjithë dinin. Por ata këto emërtime kanë ardhur në hadithin e Xhibrilit alayhis salam. Këto tri shkallë kanë ardhur në hadithin e njohur të Xhibrilit alayhis salam. Cilën transmeton Omer ibn al-Khattabi, Amir al-Mu'minin, radiyallahu anhu, i cili thot se një ditë përderisa ai shumë ulur me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Bainama nahnu julusun inda rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, iltala alaina rajulun. Sot përderisa ne ishim një ditë të ulur tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, u shfaq një person. Edhe e ka përshkruar Omer radiyallahu anhu atë personin që ka qenë me rroba të bardha, ka qenë me flokë të zeza, nuk e nduk shaja të udhëtimit në trupin e tij, është ul para pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i ka vendosur dy gjunjët përballë gjunjëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe i ka vendosur duart e tij mbi kofshët e tij, e pastaj i ka thonë: "Ja Muhammed, akhbirni anil islam." Ka thonë: "O Muhammed, kallëzëm për islamin. Kallëzëm për fenë tënde." Pastaj pejgamberi son ka thonë: "El islamu an tu'minu billahi, an tashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadur rasulullah." Islami është me dëshmu se nuk ka të rrugët përveç Allahut, se pejgamberi sa selam është dërguar i tij, me fal namazin, me dhënë zakatin, me agjëru mujin e Ramazanit dhe me shkon haxh. Pastaj ka thon sadak, ka thon të vërtetën. Omer ibn Abdullah thot: "Ajibna. Ajibna lahu yas'aluhu wa yusaddiqu." Sa të që ditëm na me to. Edhe pe vet, sikurse nuk pe din, njeri huaj, edhe pe vërtetën, po thotë ke thon të vërtetën. Pastaj çai ka thon: ka thon akhbirni anil iman, kallzam çka është imani. Pastaj ka thon el imanu tu'minu billahi, me besu Allahun, me besu pejgamberin, me besu librat e Allahut, me besu melaçet e Allahut, me besu ditën e gjykimit dhe përsëritimin e Allahut. E mira keqja është caktimi i Allahut xhelle xjalaluhu nga ana e Allahut. Pastaj gjithashtu i ka thon, ka thon të vërtetën. Pastaj ka thon çka është ihsani. Ka thon an ta'budallaha ka'annaka tara, fa in lam takun tara fa innahu yarak. Ka thonë me adhru Allahun si kurse ti duke po Allahun. Edhe pse nuk e sheti, ata i të sheti. Në kitë hadith, që është hadithi që njëtë hadithi i Gjibrilit i njohër, e që është prej hadithëve madhështor, i cili përfshinë thuja krejt dinin Allahu subhanahu wa ta'ala, i ka përmend tri shkallë të fesë, islamin, imanin edhe ihsanin. Pra ta, hoxha ka thonë, nëse përmendet njona për dhe i këtyre, e ndamas, i përfshin edhe tjirat. Pra ta, djertart e kanë pruni regull, ka thonë, i dhe gjtema i ftaraka, o i dhe ftaraka i gjtema.
kur të përmenën së bashku këtu, ndohen. Po kur të përmenën veç mas, i përfshin të gjitha. A e kuptu që të regull? E pe kuptani? Nëse përmenën këtu së bashku, kur të përmenit me një ven, islami dhe imani dhe hisani, djetarët kanë tha, islami ka për qëllim veprat e jashme. Së dhe në hadith ka orë kështu, me dëshmu shahadetin, me fal namazin, me dhanë zeqatin, me agjeru dhe me kryhaqin. Kanë thonë ka për qëllim, kur përmenën zbashku, islami, imani dhe hisani, atërën islami ka për qëllim veprat e jashme, imani ka për qëllim veprat e mbrendshme, ato që kanë bëj me zemër, me besu Allahun, me besu pejgamert, librat e Zotit, me laqet, ditën e gjykimit, përcaktimit Allahut, edhe hisani, shkolla me lartë pastaj. E nëse përmenën veç mas, kur të përmenit islami, në to ka për qëllim edhe imanin, nga se nuk pranohet islami pa iman. A keni dikush me thonë Allah në fali namaz, mi për nuk besoj pejgambert? A është musliman kjo, logaritë musliman? Jo, nuk pranohet islami ti pa i besu edhe gjatë shtyllat e imanit. E kur përmenën veç mas, atëherën kur përmenë islamin, të hynë edhe imani edhe hisani. Ose kur të hynë, kur përmenë në që imanin, të ka përqëllim edhe islamin. Se s'ka mundësi dikush me thonë, besaj pejgambert, besaj ditën e gjykimit, besaj gjitha këto, mi pas e kryas një obligim të Allahut. Zdu me kryas një obligim të Allahut. Nuk e dëshmaj, Muhammed Nesa. A pranohet, gjithashtu imani ti, s'pranohet. Në më thonë, kjo është ajo regla që përmenin djetarës, se nëse përmenin i dhistema fi dhikri, iftara ka filmana. Nëse bashkohen të gjitha me një kontekst, atëherë ndahen në kuptimin e tyre. Islami ka për qëllim, kanë thonë, veprat e jashtme. Kurse imani ka për qëllim, veprat e mbrendshme. Edhe hisani pastaj një shkallë më lartë. Pra ata djetartë e lesunit, kur kanë folë në lidhe me këtë, kanë thonë, shkalla e parë është islami. Pastaj shkalla më lartë është imani, edhe shkalla më lartë se imani ka thonë është hisani. Nëse për me bo një person musliman, shka duhet me bo? Momente që thotë, la ilaha illallah, Muhammed e Rasulullah, i themë është bo musliman. Edhe me falë namaz, me dhonë zeqat e sen. Mirë po, a ka hynë shkallën e imanit deri sa, si ka besu këto shtyllat e imanit, dhe deri sa nuk i ka shtu prej veprave të mira. Nuk është rritë në të mbërtebën e imanit. Pastaj shkalla ma lartë, ajo është i hisanit. Që më dharu Allah në gjellë e gjellalu së kurse me pa. Pra ta rethi i parë dhe ma i gjanë, është i islamit. Rethë tani pak ma i ngusht, është i imanit. Edhe rethi ma i ngushti, që mas shtiri është me hinat rreth, është rethi i hisanit. Kështu që nëse një person del, prej rethit të hisanit, ka dalë në rethin e imanit. Po nëse ka dalë prej rethit të imanit, në më thonë e ka imanin e dëpti, ka kryu blinim, është akoma në rrethin e islamit, mirë pa nuk ka dalë hala për i fejsë. E kuptani? Dhe me thonë shkolla e partë është islami, pas ta imani ta një hësani. Kështon është ajo që ka pas për qëllim hoxha, pra ta ka thonë islami ka për qëllim veprat e jashtme, kurse imani ka për qëllim veprat e mbrendshme. Edhe nëse përmenën ndamas, atëherën bashkohen. E nëse përmenën bashk, ndahen. E kuptu të si regull? Më së arrani. Pastaj, pytja e 13, mësi që është duke full për islamin, edhe ka full për dinin islam, së kurse e ledzumë ma heret, cilë është dini pranun të Allahu, islami. Pastaj, pytja në vazhdem, cilat janë shkallë të fes, e pastaj, qka do të islam? Pytja e 13, ka thonë, qka do të islam? Përgjigja ka thonë manahu el istislamu lillahi bit tauhidi wal inqiyadi lahu bit taati wal khulus min ash-shirk. Thot fjala islam masarani. Kuptimi i fjalës islam rrjedh nga fjala istislam, që do thot mu dorzu, mu nënshtru. Nga se shpesh herë na ndëgjojmë kuptimin e fjales islam, thojnë islam, fjarë vjetë për i fjales selam, normal, se dhe islami thërë në pashe.
ama nuk do të thotë që tash krejt Islami vish paqe, paqe, paqe ka udhën. Edhe nuk flet për asnjë meselë tjetër dinit vish për paqe. Jo, Islami është më i gjanë se kjo. Për ata kuptimi i fjalës Islam do të thonë Islam. A dishon më thonë Islam kur ti dorëzohesh, mos ki kam ja majt. A ke po dikush kur smuhet shumë edhe sulin lëviza, skomta, zdurta, askush, thotë ti më dorëzoh që tash. S'pa më imo. Ose dikush kur është i lodhur komplet së në quhet, thot jam dërzu. Ose aji cili rrëthekuhet për janë me gjithë dhe s'ka mund mundësi me mbrojt vjetën kur qyshë dhe i qëndurët për vjetë, thot jam dërzu. Qështu ka lypë Allah Gjelle Gjellalu hu, mi u nështru dinit Allahot. Mi u dërzu komplet asaj që ka kërku ka Allah prej neve, që kërë të fjalla Islam. Ku na i ndërzojmi komplet urdhët Allahot Gjelle Gjellalu, që kërë të kuptimi fjales Islam, prej fjales istislam. Ka thonë, el istislamu lillah, mi u dërzu komplet urdhav të Allahut, bit të uhid, duke e njesu Allahun Gjelle Gjelaluhu, wel inqiyad, dhe duke ju në nështruar ati, me bindjen dajti, wel khulusu min e shirk, edhe me pastruve vetën ton nga shirku, nga adhurimi i gjanave tjera përveç Allahut Gjelle Gjelaluhu. Pastaj, si argument e ka pun fjallin Allahut, wemen ahsenu dinen, mimmen aslama wajhahu lillah, dhe a ka dikush më të mirë din se sa ai cili ju ka nënshtru komplet urdhat Allahu subhanahu wa taala. Pastaj thot wa man yuslim wajhahu lillah, dhe kush ja dërzon çështin e tij komplet, jetën e tij, veprën e tij për Allahun, wa huwa muhsin, dhe ai është mirëbërës, është bamirës, faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa, vetëm se është kap për fijen më të fort. Fjala la ilaha illallah. Urwatul wuthqa, çka është fjala la ilaha illallah? Ai do të thaj ka zbatu komplet fjalën la ilaha illallah. Ai cili u ka dërzu komplet fjalës së Allahut, edhe urat Allahut subhanahu wa taala. Dhe gjithashtu ka thënë fa ilahukum ilahu wahid, dhe Zoti juaj është një, falahu aslamu, dhe ati në nështrohuni, ati në binduni, wa bashir il mukhbitin, dhe përgëzaj ata të cilët i nështrohen dhe i bindin Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe me thamë me një fjale, kuptum se fjala Islam do të thotë nështrim, bindje, dorëzim, komplet në njësimin dhe Allahut subhanahu wa ta'ala dhe në përkushtimin dhe urdhave të ti dhe largimin nga gjdo sen që ka prish të uhidin, nga gjdo lej shirku dhe veprët që e prish të uhidin dhe njësimin Allahut subhanahu wa ta'ala, po ky Islami është ai cilë përmenu ma heret, që lidhet me pyetjen para prake, dinin në të cilën kanë thirrë pejgamberët. Dinin në të cilën Allahu xhalla xhelalu i ka dërguar pejgamberët, dinin në të cilën Allahu xhalla xhelalu ka zbrit libra, dinin në të cilën Allahu xhalla xhelalu na ka obliguar me njoft, edhe dinin për cilën Allahu na ka krijuar. Tash nëse lidhemi prej kësaj pyetje, edhe kthehemi mbrapa, dalim te ajo pyetja e parë atje në fillim. Për cilën Allahu xhalla xhelalu na ka krijuar? Ai është adhurimi Allahu subhanahu taala. Edhe në nështrimin dhe i festina Islamin, për cilën Allahu Gjelle Gjelaluhu edhe e ka zbrit. Pastaj, pyetja e 14 thot, cili është argumenti që të regon se nëse përmendet Islami veç mas, ka përqëllim gjithë dinin e Allahut. Sukurse, përmendëm shkallët e fes, që thamë Islami, imani dhe ihsani, dhe cili ashtu argument që nëse përmenet Islami veçmas, atër ka për qëllim këjtë dinin Allahu subhanahu wa taala. Thamë më heret, edhe këto mund më i përgjigj me ato që ka thamë më heret, se dinin e cilin kanë thamë pejgamert, dinin e cilin jenë këthy pejgamert edhe ja kanë vesh vetës e tyri kur kanë thamë, se kush është feja jote, kanë thonë Islami. Allah buna që të vdesëm si musliman, dini jo nështë Islami, behu në musliman, kështu kanë qenë thirët e pejgamerve. Andaj, thëtë Allahu subhanahu wa ta'ala, inë në dine indë Allahi Islam. Feja vetë me pranume të këllahu, është Islami. Kjo është argument që të regojnë, se nëse përmendet Islami, si tërsi, e ka përqëllim këj dinin, atërën kjo është ajo për cilën Allahu subhanahu wa ta'ala ka thonë, se dini i vetëm i pranume të Allahu, është Islami. Pastaj, thëtë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ka filluar Islami i huaj, ka përmend pejgamberin në hadith, bedel Islamu gariben, wasa yaudu qariban kama bada. Ka punuar si argument nga hadithi pejgamberit sallallahu alajhi wasallam se ka filluar Islami i huaj. E pastaj do të kthehet
gjithashtu i huaj sikurse ka filluar. Pastaj ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam si argument e ka thënë gjithashtu, afdalul islam al iman billah. Ka thënë shkolla më e mirë ose islami më i mirë është të besuarit Allahut. Kuptohet të besuarit Allahut dhe pejgamberëve dhe gjithashtu llave të imanit cilit të përmend. Andaj nëse përmendet dini si fe, atëherë për një herë na shkon mendja neve tek Islami, i cili është dini vetëm i pranuar tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Pyetja e 15 thotë, cili është argument që tregon për shtyllat e Islamit në mënyrë të detajuar? Na e përmendëm hadithin e Xhibrilit alayhi salam, për ata thotë këtu ka për qëllim hoxha tregon apo thotë cili është argumenti që tregon për Islamin në mënyrë të detajuar, në mënyrë të thjeshtuar. Jo sikurse që e përmendëm më herët vetëm si fe, mi po cilat janë ato shkallët apo shtyllat e Islamit, edhe na përmendëm hadithin e Xhibrilit, të cilën Xhibrilit te pejgamberi, edhe e ka pyetur për Islamin dhe pejgamberi më ka treguar Islamin dhe shtyllat e Islamit. Ka thonë al Islamu tashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa tuqimu salata wa tu'ti zakat. Islami është të dëshmosh se nuk ka të adhuruar tjetër përveç Allahut dhe se Muhamedi është dërguar i tij, falësh namazin, të japësh zakatin, të agjërosh muajin Ramazanin dhe të huxhul bejt in istata'a ilay sabila dhe ta kryesh haxhin nëse ke mundsi. Dhe hadithin e Abdullah ibn Umerit që është i njohur, bunya al-islamu ala khamsin, është ndërtuar feja islame mbi 5 shtylla. Dhe i ka përmend falën e namazit, japjen e zakatit, agjërimin edhe kryerjen e haxhit. Edhe këto janë argumentet që tregojnë edhe plot argumente tjera që let kanë marrë në hadithe të ndryshme që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka treguar se shtyllat e islamit janë 5. Shtyllat kryesore të islamit janë 5, pa të cilat nuk ngrihet ky dini Allahu subhanahu wa taala. E para prej tyre është dëshmia. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Edhe kështu pastaj hoxha ka filluar në shpjegimin e Islamit në mënyrë të detajuar, duke filluar nga dëshmia e parë nga shahadeti. Mirë po, në pyetjen e 16 kanë thënë ma mahalu shahadatayn fi din. Cila është pozita e dy shahadeteve në din? Çfarë pozite kanë to? Anë parë, anë dytë, anë tretë, na kur e kanë kohën? Pozita e dy shahadeteve është cilësi për me hyrë në Islam. Po pse i ka përmend dy shahadetet? Se s'ka mundësi mu pranu dëshmia la ilaha illallah pa fjalën Muhammed e Rasulullah. As nuk vlen dëshmia Muhammed e Rasulullah pa fjalën la ilaha illallah. Për ata nëse sot dikush thot du me hinë Islam, unë e pranoj dinin Allahut, nuk i bëj shirkë Allahut, thum la ilaha illallah, mi po nuk tha Muhammed e Rasulullah. Nuk e njo Muhammedin si pejgamber. A pranohet dini ti? Jo. Andaj, kjo është pozita e parë edhe fillestare për me hinë Islam, dëshmia la ilaha illallah Muhammed e Rasulullah. Për ata, thot hoxhën përgjigje, la yadkhulul abd fi dini illa bihima, nuk hin robi në din, në fe, vetëm se me këto dyja. Wa qala ta'ala, sikur se thot Allah, innamal mu'minun, alladhina amanu billahi wa rasulihi. Thot më të vërtet besimtarët janë ata të cilët kanë besuar Allahun dhe pejgamberit e tij. Andaj dëshmia pranume për me hinë Islam është la ilaha illallah Muhammed Rasulullah. Për ata ai i cili thot se unë pranoj fjalën la ilaha illallah, mirë po se pranoj Muhammed Rasulullah, thonë na ti s'ke hinë Islam. Ose ai i cili thot unë tham Muhammed Rasulullah, besoj që është Muhamedi dërguar nga Allahut, mirë po nuk thonë la ilaha illallah, prap nuk ka hinë Islam. Përderisa nuk e kanë dëshmuar. Edhe nëse e besojnë me fakte, apo si lajme, sikur se plot prej jahudive në kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, cilët e kanë ditë se Muhamedi alajhi salam është dërguar nga Allahu. Në bazë cilësive që i kanë lexuar Teurat, edhe në bazë raporteve që kanë pas me Muhamedin sallallahu alajhi wasallam, apo në debatet që kanë pas me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, e kanë ditë, mirë po nuk kanë thënë la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah. Andaj, kjo është gjëja e parë që ka urdhëruar robi për me hin Islam. Pastaj thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Hadithin thot umirtu an uqatil an-nas, jam urdhëruar ti luftoj njerëzit. Hatta yashhadu, derisa ata të dëshmojnë an la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. An la ilaha illallah
وَأَنَّ مُحَمَّدًا عَبْدُهُ وَرَسُولُهُ. Se nuk ka të adhuruar tjetër për Allahut dhe se Muhamedi është i dërguar i tij. Wa yuqimu as-salat wa yatu az-zaka. Edhe ta falin namazin, edhe ta japin zekatin. E nëse e veprojnë këto, ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, atëherë është i ruajtur pasuria tyne dhe mallit tyne dhe nderit tyne. Domethënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë jam urnuar me i luftu njerëzit, me i thirr njerëzit derisa të dëshmojnë. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Për ata dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kur e dërgoi Muaz ibn Jabalin në Yemen, çka i tha? Tha gjaja e parë që do t'i thirrësh ata është fjala la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Gjaja e parë që kimi thirr ata në Islam është me thon fjalën la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nëse e pranojnë këto, atëherë thotë tregoj se Allahu ka bën obligim namazin, tregoj se Allahu xhalla xhala ka bën obligim zakatin e kështu me radhë. Edhe hadithe të tjera të cilët kanë ardhur në lidhje me këtë, pas për ata edhe një herë po i kthejmë na pyetjes, pozita e parë që është për me hindin është dëshmia la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Për ata ai i cili don me hyn islam duhet me thon këtë dëshmi. Nëse thotun e pranoj islamin si fe, edhe Muhammedin sasem se pejgamber, mirë po nuk e thot dëshmin, prap nuk ka hyn islam. Mirë po nëse e shohim dikun duke fal namaz, i cili ka qenë i krishter, apo ka qenë jahudi. Edhe nesrit, mas një javë, rastisht e shumë në gjami të falë namaz. A kemë obligim me vetë, me thonë, a ke thonë, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah? Jo. Nëse në vetë namazin e ti, nëse e falë që shdua, ta i ka me thonë, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. A u dënë, dëshman, a lë dënë, se dëshmi, a e ka thonë dëshmin, para se me hinë islam. Pra ta, kjo është pastaj meselë tjera, cilat vepra, mjaftohet që mi po të këti një person me llogaritë që është musliman, mi po fillimisht tham se gjaja pa që ka duhet njëri të hinë musliman, të jetë musliman apo të hinë islam, është fjala la ilaha illallah Muhammed Rasulullah, të dyat së bashku pa i paksuar ose pa i njërua njëna tjetërën. Dhe po mjaftohemi me këto, tek pyetja 17, cilën do të vazhdojmë inshallah në dersën e arshëm. Aqulu qawli hadha, astaghfirullaha li wa lakum.